Është momenti të hapim debatin e sontëm duke i kaluar fjalën psikologës tonë zonjës Turtulli. Sa besoni se është i vështirë ky raport kaq shumë i diskutuar shumë i ditëve tona globalisht, jo vetëm në Shqipëri. Prindër me fëmijët kur vjen fjala tek celulari, kompjuteri, por edhe rrjetet sociale ndërsi ku ata duken se kanë akses edhe më shumë nga ç'mendonim. Sot po e provojmë këtë. Duket sikur teknologjia dhe afrimiteti me virtualitetin sot është kurë fjala e luftës midis brezave. Është diçka midis të cilëve këto breza kurrë nuk po bien dakord dhe është shumë e vështirë për prindrit që të caktojnë kufi. Gjithmonë më tepër për sa i përket fëmijëve të tyre dhe aksesit që ata duhet të kenë ndaj internetit. Le të saktësojmë diçka. Teknologjia është shumë e rëndësishme, është e domosdoshme, është e dobishme dhe në vetvete nuk ka asgjë të rrezikshme. Ajo çka është e rrezikshme është sikurse çdo element tjetër në jetën tonë, duke filluar që nga ushqimi, pijet e shumë të tjera, të cilat pa një balancë, pa një kufi, pa një kontroll, kthehen në diçka të dëmshme. Kontrolli dhe kufiri duket sikur është shumë e vështirë për t'u arritur nga prindrit. Vazhdimisht në trajnimet ku unë marr pjesë bashkë me prindrit, ata shprehen të shqetësuar, pasi u duket sikur çdo rregull e vendosur u duket si një mohim i lirisë së fëmijëve të tyre. Zoja Turtulli, por pse besoni se ka këtë perceptim? Pse ka dilema kaq të mëdha kur flasim në fakt për disa kufizime që do të ishin a priori avantazh për këta fëmijë ose një shmangje dëmeve në afat gjatë? Ka dy elemente që ndikojnë fuqimisht dhe luftojnë pjesën e rregullave. E para është presioni i bashkëmoshatarëve të fëmijëve. Presioni i bashkëmoshatarëve është një presion i jashtëzakonshëm që ushtrohet mbi çdo fëmijë, të cilët ndihen si të lënë jashtë një komuniteti që ka një akses të palimituar ndaj çdo aksesori që ka lidhje me teknologjinë. Dhe të lënurit jashtë do të thotë që ata mund të bëhen objekt bullizimi, do të thotë që ata nuk do të jenë pjesë komunitetit ku marrin pjesë, në klasa, në grupe shoqërore, dhe kjo bën që ata të luftojnë shumë fort për të mos pasur asnjë lloj rregulli në këtë drejtim. Zoja Turti, pa e paragjykuar, u ndoja t'ju pyesja, a mos rastësisht ndonjëherë këtë e kthejmë në një argument alibi, pra sikur justifikojmë veten se nuk e bëjmë dot, nuk mundemi, a mos po e hiperbolizojmë me bullizimin e fëmijëve, a është realiteti i tillë nëse dalim në rrugë, nëse shkojmë në shkolla, nëse shohim prindrit në familje? Në fakt, kjo është një pjesë e mirë e realitetit dhe ajo çka ti përmende është pa tjetër elementi i dytë. Pra prindri deri në një farmase duket sikur kanë rënë në qetësi. U pëlqen ideja që fëmijët të jenë deri diku të pavarur, të merren me gjërat e tyre dhe deri diku të mos hapin shumë problematika në ambientin shtëpiak. Kjo do të thotë një mungesë e komunikimit, kjo do të thotë një ulje kontrollit nga anë e tyre, por kjo do të thotë edhe shumë efekte anësore të dëmshme për sa i përket fëmijës. Një fëmijë që është i lënë në mëshirë të vetë smartphone-it apo iPad-it apo tabletit apo kompjuterit pas një lloj kontrolli, do të ketë vështirësi shumë të mëdha në përqendrim, do të ketë probleme me nivele të tij të frustrimit, me rritje të nivelit të ankthit, me ulje të jashtëzakonshme të nivelit të besimit dhe sigurisht që do të angazhohet aty brenda për hir të komunitetit që ekziston virtualisht aty, në kërkim të një lajku, në kërkim të ndjekësve të tjerë, që shërben. Sepse automatikisht duket se flasim për fëmijë dhe këtu jo vetëm shqiptar, por ndoshta breza, një problem global që kanë botëkuptime të ndryshuara ose që kanalizohen ndryshe rrugës pikërisht nga influenca e madhe e rrjeteve sociale dhe teknologjisë. Absolutisht. Një studim shumë i rëndësishëm, për të cilit fatkeqësisht nuk po i bëhet jehon mjaftueshëm, ka qenë ai i cili ka analizuar efektet e mediave sociale, Facebookut dhe Instagramit tek fëmijët në moshën e adoleshencës, pra në moshën 13, 14, 15 vjeç. Edhe cilat janë përfundimet më interesante që mund të përmendim? Përfundimet janë që absolutisht Instagrami është një platformë e cila ndikon në mënyrë negative në mënyrën se si një adoleshent e sheh veten e tij, në mënyrën se si ai e krahason veten e tij me të tjerë, në uljen e aftësive ndërvepruese në jetën reale, në jetën e vërtetë.
në uljen e empatisë për sa i përket bashkëmoshatarëve dhe rrethit të tij shoqëror, dhe sigurisht këto janë elemente shumë të rëndësishme për t'u larguar të qenit një qenie njerëzore në kuptimin e plot të fjalës. Pra nga njëra anë, nëse lexojmë kësaj, duket se duke u dhënë akses në rrjetet sociale, akses gjithmonë më shumë në teknologji, ne japim më shumë jetë praktikisht i bullizimit.